Jemi në këtyre, jam në studiën me Ertan sepse, si që thashtë, dhe ne u fotëm një pikë tjetër, ku vrasin e të rasisht i pa dukshëm, hajri, gjendje që ne kemi në vendin ku jetojmë, por kemi një gjerë e të reja, me vrasje të reja, ku përshien, jo vetëm në të një jemi dukshëm, ne e, kemi diskutuar shpesh që vrasjet nuk janë vetëm në brënda teritorit tonë, por vrasjet një do me shqiptarët, janë pothojtëse në gjithë botën. Kemi një vrasje mjaftë interesante, një 20 vjeqarë shqiptar ka vërar një mafios të rëndësishëm në Irak. Eshtë interesante shumë me të ndetëm, tani, se vrasje në Ekuador e këti ku menin drogën e këto po dhe, vrasje tani një në Irak është një, është pak e që diqme. Zotë Jorgja, pas njëjarëve të ditës fundit në Ekuador dhe në Grehi, kriminaliteti shqiptar është shfaqin brutalitetin e ti të në një kontinent në një tjetër kontinent, konkretisht në Azi. Dane, dhe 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 në Azinë nuk ishim, me thëmë drejtë, në? Jo, në ishim. Ishim? Po nuk e dinim dhe ku ishim. Nuk e dinim dhe ku nuk ishim. e Njëzët vjeqari Gjulio Prenga, Gjulio, se Gjulio kam dhe unë i punojnë, së këtu më. <tun> Gjulio Prenga, Gjuliano Prenga. Po se, kënga nga është Gjulio Prenga? Si po kjerëshin këta. E sigur dhe shikë, së shkijote i erë, së. Ja, Nuk e se Gjulio këtu, Gjulio nuk vretë mizën mokë. Gjulli është këtë, Gjulli, që kam unë, nuk ka lidhje fare me këtë. Tani, Gjulli jo prengë nga e është tani, se verior është këtë, dyshojët se ka vrar një nga matë fjozët më të dhejnë të Irakut, Mustafa Agjiburi, i njëur me Novkon Benzema. Benzema. Benzema e ka për futbolistin, eh? Po, sepse gjante me të... I... Kur ka ndodhur kjo gjarë? Kontë atë, eh? Tani, ja, këj është Ivrari. Po, kënëzë maja. është një nga fotot e hershme, ti e këmarë nga... Qështë kënjë rita një? Nga policia... Se duhet të avrisim ne edhe këtë një shqiptar të ngrije i të avrisim. Në fakt, ajo që ne kemi publikuar emisionet e fundit, kemi këngullu pikërisht për këtë gjë. Që grupet shqiptare dhe shqiptare tashme janë ndërkomtarizuar dhe janë shpërndar duket pak sa e qëtëzismi komësi ka që e vogullë sa qemi ne, të kemi një shtrirje dhe një ekspozim ka që të mathë në pëthuaj po në pjesët kërësore të, të planetit. Njare e fundim, në vëtejtë që njare e jazakonsh, në moment në parë që më kanë njoftuar, më duke pa besushme, një miku im nga Turqia, i cili pëndishte lajmet bashkë me i shtetas Iraken, shikoni një emision në televizionin kërësor të Irakut ë, yli, dhe ndërpritet emisioni. Emisioni Emisionisht në arabisht, sigurisht. A? Ndërpritet emisioni dhe futet flesh njare e jazakonsh. vra kë? Nga fërsi të aeroportit, thot, është vrar Benzemaja, personajë i njohur i organizatën së fuqishme, shë organizatë me 6.000 antarë, që quen, që quëhet Fox Trot, e cila ka këthyrë sërë nga ka i vite gjusëm, pra një nga vëndë e mëtë sigur të planetit e ka bërë një nga vëndë e mëtë pas Êshtë një petej që autoritetet sërë nuk po e shmangë Dhe që ditë më është që lufta që zhvillohet sërë ta vetë janë zhvendosur në, në Iran, në Irak, në Turqi, dhe preja ty komandojnë Gjithmon, në beteja në, në Suedi bëhet për të kontroluar trafiku në narkotikëve. Pra droga është kërësisht narkotikët e, e, e rënd, kër, kokaina, kërësisht e ka e, e, ka qënë, si të mund, motivi kërësori kësaj beteja që shbëllohet në Suedi. E, kjo organizat e mave ka, ka patë në drejtim tre personajë. Të që është i dhejtë për atë e Kurdistanë sepse origina atyre është nga pjesa e Kurdistanit, për këpër e shështë Kurdistanit shpërndajt në 4 shtete. Këta janë shtetas kurd të cilët kanë jetuar në Suedi, kanë ma shtetësi suedeze, pra kanë dhe shtetësi suedeze, janë në rritur atje, janë në, në, në infiltruar në kremenitetin suedes, kanë kërënë në organizatë madhe cilat dal nga dal doli në kryet uh, uh, gjithë grupeve kriminale suedeze, dhe mori kontrolin e trafiku të kokainës. Në, në shtatorin e vitit kaluar ka patur një përplasje, kjo kjo organizat fillon që nga viti 2010. E veçancija e kësaj në Suedi Uli dhe pasaj në vëndet Arabër nga ta që në originën është fakti që ta rekrutonin fëmi të moshave mosha shumë të dvore. Rekrutonin kësë kategori? Mirë. Pra, që të jemi të, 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 të qartë përshiku si në njeriu që është vrarë, Algjiburi, është vrarë nga një person tjetër fa, i mafjes do ta shpjegoj do ta shpjegoj se shumë interesante kjo pjesë por ta kenë qartë njerëzit që pse ndëna i ka interesuar kjo histori. Pra kjo organizat ka qenë madhe, rekrutonte kryesisht fëmijë dhe fëmijë fëmi që vinin nga komunitete emigrantësh. Si si rasti i. Dhe në rastin konkret në këtë si përmarrje të madhe në Suedi është përfshirë edhe një iri që vjen nga fshati Gjegjan i Pukës, uh, Giuliano Prenga. Gjuliano është nga gjegje një thotë, ja? Eh? Familia Gjuliano Prengës është larguar nga Shqipëria për shkak të hasmëris, janë vendosur në Suedi, ati prindrit ati janë divorcuar, Gjuliano ka vazhdoar tjetoj me nënën dhe me motrën, kam le shpia ati, kam, kam shtetësi suedezi, pra naj nuk është dëmë deritani dhe nuk është kuptuar qartë që me kërë kemi të bëjnë. Elementi i parë që u kuptuar që këmë mund të ishe shqiptarë ishe një tatuaj që e kishte në, në, në trupë, dhe pamje në, në dy ditët e para ka pas dhe pamje. Më vonë nuk shdukën pamje të e, do të shpërgoj dhe pak më vonë pëse nuk ka foto të ti, dhe është një foto e mjegull dhe kjo nëse shikoni, që besoj është foto e dokumentave që a ka aplikuar në Suedi, a i s'ka pashaport shqiptare, edhe pëse dherin moshën 8 të vjeç, a ka jetuar në Shqipëri. Nga moshën 8 të vjeç, ka shkuar në Suedi, a uh, është 19 vjeç, pra du të kjetë tre muaj që ka mbushën 19 vjeç, uh, jeton në një qytetë vogull një tre orë në periferit të kërëqiteti sërë dhe Stokholm, pra jeton me nënën, punonte, punonte në i pasiqeri, edhe nëna e vetë punon, motërën e ka të vogël, ka dy vlezër tjerë, njerën e ka uh, motë mathë dhe është në Gjermani, dhe vlaj i mathë i tyre është i martuar dhe jeton në Suedi. Pra të gjithë me dokumenta suedeze. Uh, qa ndodhë, me gjithë organizatën ka qëtë madhe, e cila ishte shtrirë dhe synon të fëmijit e migrantëve në Suedi, dhe kërësisht fëmijit yllit të shkollave, ishte njëti problem dhe atje, pra të shkollat dhe kërësisht të gjimnazëve. Pra do kësinuar që të kryonin treg duke au shqitur fëmive të shkollave, pra një nga vëndet më sigur dhe që është Suedia dhe një nga vëndet me jetesën me nivellin më të lartë. Me nivellin më të lartë që janë ordikë. Pra. Në, në, në këtë val është përfshirë edhe, edhe Gjuliano Prenga. A i në, në një moment, e jam a ka dyshuar se a i po merej me, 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 me një shëqëri e cila, pra kishe i grupë shokër shëmërshin me, me përmëtari jo regale, duke përfshirë edhe përdorim e lëndëve narkotike dhe mbasi ka folur, nuk ka patur po mundësi ta kontrolloj, është detyruar ta denoncojë policin vet. Policia e ka ndaluar, e ka marrë në hetim dhe për shkak të moshës e ka dënuar vetëm me 10 muaj riedukim. Pra në kampe të të, rinjve, pra që ishin nën moshën 18 vjeç që nuk i ka ligji. Megjithatë kjo gjë nuk e ka nuk e ka shkëputur Giuliano Prenga nga lidhja që ai kishte me pjesëtarët e, kësaj organizate të mëdha. Ndërkohë në gjatë vitit kaluar, thash fillon lufta midis ai që ka qen kryesor i kësaj organizate, është një kurdo iranian, ë Rava Majid, i cili ka hyrë në konflikt me Mustafa Al-Gjiburin, apo që është një fjetë ndryshe me ndofëkon Benzema. Ky është shumë i njërë ati përshka kërritetve sociale, tiktokut, njëje që ka me artist, me këngtar, me rapist, ky Benzema e përta është shumë i njërë ati, personal është shumë i njërë, Dhe, ishte to, ti një ishte një atere, e to, ati se ta një që këpë dekurë. Atere, të do e shpëgohi pak të pomë. Ky në të torë të vitë kaluar, për t'i shpëtuar edhe në djekive nga policia suedeze dhe betejes me rivalet, po në suedi... Qiko, shn... ky ka qenë edhe dikur, para disa kosh, ka, ka një skenuar vdekin e ti. Po pikërishtë të do të shpëgohi të një të po shpjegoj. Pra në momenti që lufta uh, me disë grupeve, sepse kuj kërkonte të të merte drejtimin e organizatës. Pra tre drejtusit kërësor, u futën betej njëri tjetë. Kusht të merte? Dhe kuj synoj të merte uh, drejtimin e organizatës. Dhe për të humbur dhe gjumët, dhe për të bërë më të vështirë për kundështarët e ti, kuj në skenoj uh, vrasin e ti një rakë. Dhe kjo u dhanë më, në lajme në Suedi, u shpërnda në rritët sociale, dhe për disa dit u mendua vërtet që kuj shte vrarë. Sepse ishë skenoj rajqë bukur, Sa kuk ishte sa juar dhe autorët, edhe më njështë... Si shtemin e dani këtu që vizë martinaj mund mos jetë vrarë, temi neqin, gremi protestat. Ne, gjithmonë themi, po, Sistemin... ata e bëjnë. Ata e bëjnë konkretisht. E bëjnë bëjn konkretisht. Dhe, kërë kërua bindja që këj vërtet ishte vrarë, dhe kënë shtarët e ti po festonin, këj realizon një dalje një Instagram live, dhe aty kërsënon një prokurora, kërsënon kënë shtarët, e ti, u të regonë atyre që s'ka lindur ende ndë a i që mund të ekzekutoj këtë, u thotë gjithë për krasë e ti që ne do të vazhdojmë me tejnë dhe kontrolin e suedis do të amarim ne, dhe e gjithë kjo njarje, pra kërëj problem shumë madhë edhe në suedia. Suedia kishe një, një ka një situatë rëndë në Irakun, përshkak se, uh, përshkak të digis kuranit në suedia, më sa da në Bagdad, kaj, e kaj, së në morë dhe shdigur. Ndërko, Mustafa Algjiburi për të shpëtuar ndjekjes nga autoritetet suedeze, fillimisht mori shtetësi iraniane, pasaj më mbraba mori shtetësi uh, turke, uh, dhe, dhe i skenoj faktin që, që uh, ky uh, tashme ishte vrarë dhe nuk uh, jetonte. Me gjitha të, uh, beteja dhe zhvillimet që kanë qenë gjatë muajve të fundit në Suedi, ku është vrarë dhe nëna njërit nga tre dëturës e kërësor të këtyre grupeve, bëri që të uh, kundështarët a shikoni me gjdo kusht të eliminuar uh, Benzema. Dhe qëfar kanë zjedhur? Dhe këtu vim të ajo që në lithë me Shqipërinë. Pra, me zgjithat i grupit mafë, me zgjithat se beteje që shvilloj... Shpun ka një Shqiptar që shkon dhe vret një... Pa një, një... Mafios në Irak. Një nëndëmëdhjet shqip... Shqiptar, 19 veçar Shqiptar, Gjuliana Prenga, mm. i cili i për avionit në datën 7, ditë në djelë, 7 janar. 7 janar? Në di kështë e kukuar leje 9, për të shkuar atje, nuk i kështë edhe në për të bjerë biletën ja kam blerë sygodata që kanë skenuar ngjarja. Në datën 7 në pasaportë CDUZE me ai shkon në Bagdad. Në datën 8 në në mesditë, ai në afërsitë të aeroportit, është një rrugë kryesore që ka që lidh aeroportin e Bagdadit, ndërkomtar në Bagdadit me me qendrën e qytetit, ë uh, ka pikhasur uh, eskortën me të cilën lëviste ë uh, Benzema, lëvizi me eskortë siç kibrash të lvizin në zonën arabe, por në timon ishte vetë. Dhe ë uh, Në momentin që i është dhën informacioni se ku ndodhe e e cila ishte blokuar nga trafiku, përshka të trafiku të madhë të lëvizje ishte nga dalë e makinave, a i ka lënë motorin e vetë, dhe aty është afruar me motor, ka marrë armën dhe e, ka qëlluar 14 herë, regjia mund në shfaqë i fotot, po të qikosh a i ka bërqitje si një komando, i ka të gjitha preda në, në një në tabel një kuadrat shumë të, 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 të ngushtë, është një foto, kjo është makina e benzemas nga para, pjesën anësore janë predhët. Dhe e ka gjulluar 14 herë, ka marë motorin, është larguar, dhe rastësisht një patru policire, cila është njëftuar që një atentator... 14 herë e ka lënë top aty e është siguruar që e ka vdekur, mm -hmm. sepse kishin bëndi me njëri që e ka i skenuar. Rastin të hanë përmëndëm rastin e, e zambondit në Greqi që i kishtë shpëtuar disa atentatëve. Përmëndëm atë oh. Gjonuikun që i që qëtë që që nga Tebelena kanë tentuar ka i qeta vrasën, nuk e vrasin, dhe a i mbjeton. Në rrasin konkret, a i siguruar që ja kuj është pamje e, nga... Dhe këtu është momenti kur e kapin, është momenti kur një patru policie godet motorin e ti, a i bje nga motorin, dhe ata shkojnë dhe arrestojnë. E kapën në iranë e në thërë? E kanë kapur, në basë në gjarjes, e kanë kapur, është një daluar atje, është në kapur në pasaportën së po a që ka bërë, ka të rejqë edhe e dhe autoritetetve atje, është fakti që e gjithë skena para se të ndodhë atentati, pra kur ky zbret nga motori dhe shkon të ekzekutoj uh, Benzeman, është filmuar. Pra duke si kur gjdoj gjitha që në inskenuar gatshme për të hedhën rritë sociale. Dhe ky, më te se si ka një konflikt personal, nga, nga ta që kanë organizuar vrasin. Nga... Pra është, është orkestruar për ta filmuar, për ta patur të gjithë skenën dhe për ta hedhën rritë sociale. Dhe ky është përzgjedhur, zgjedhur, më rezultohen pak nga A informacioni që ka mund të në bleth edhe në Shqipë. Prenga, Julio i... është për zjedhur si njeriu që mund të abënd këtë gjithë, sepse është tentuar disa herë dhe ishte shumë e vështirë të avristin. Dhe tani andi po jetohet edhe si ka qënë e mundur që të jetë, ka që të sigur, sa do filmoni dhe mënyrën se si do të avristin. Dhe a ishte i filmuar zëve e primit ti në, në Bagdad, pa i shkelte për herë të a i duke që është një organizat shumë e madhë. Dyshoa që mund të tentohe edhe të avrisin aty dhe të mbjullë i vrasjeve. Por a i ka i dhe nga vëndin gjarjes dhe në 10 minutash policia irakene ka goditur me një patrullë policie, ka goditur me Akin dhe ka bërë të mundur arrestimin e ti. Tani, nga kënë moment kam filluar lëvizjet për të par mundësin edhe të familjarve të ti për të atërhequr, sepse uh, Iraku ka dënimi me vdekje. Kuj aty është si shtetas eshme për saport ku pa. edheze. Dhe mardhënit e Irakut me Suedin janë shumë të, të, të ndera. Dhe kuj është një problemi mm. math për të bërë të mundur edhe së paku dhënien e mundësisë. Tani ky është Julio është i përdorur për të bërë. Julio deri tani rezulton që të jetë përdorur sa një pasojë 19 vjeç. Por ne ka dhënë rivale të këtij. Dhe ai ka shkuar i vetëm, ka bërë godit, pra ka shkuar nga Suedia, janë kapur edhe dy uh, Irakien të tjerë me pasaportë suedeze dy ditë më mbrapa. Ngjarja ka ndodhur ditën e hënë, datën 8. Julio po nga vazhdon të vazhdo mbahet në Bagdad. Është frika që aty edhe mund ta eliminojnë sepse ka vrarë një personazh shumë të rëndësishëm tashmë, mund të, të, të prend të gjitha transmetimet në media dhe u fut lajmi i ekzekutimit të Benzema. Ndërkohë, qëfar ka ndodhën në Suedi? di? Sa po është në lajmi që është ekzekutuar uh, Mustafa Albegjiko? Albegjit, që ka ndodhër e të? Pra, ka patur në disa qytetet e kresore të Suedis, ka patur festimet të mëdha hedhe fëshek zjarës. E një taj gjë ka ndodhur në disa qytetet të Turqisë, në Iran dhe në Irak është pa, testuar... Në darje ti ka... Pra e kësaj organizate ka ishtë mave... Si, si trafikant droge, vë? Jo trafikant, po është nga trafikantët që kontrolon trafikun e drogës në Suedi. Aktualisht, ishte këtërë në trafikantin më të mafë në Suedi, të kokainës dhe trafikun e heroinës, të kanabisit dhe të kokainës në Irak, në Turqi dhe ë, në disa pjesë të Kurdistanit që janë në, në pjesën në sirianë. Ë, nërko, autoritetet suedeze, Për, duke patur parësish ashpërsin e kësaj lufte mes antarve të kësaj organizate në teritorin Suedes, me njëherë ka shkuar dhe ka marrë nënën dhe motrën e ti nga shkolla, nënën oh, dhe puna, dhe janë ka në Ka shkuarosu nga shpia, dhe i mba në një hotel në një adres në një qytet tjetër që nuk dhjet ku, i ka marrë në brojtje, banesa e ti ndërko është marrë në mbrojtje, po ashtu është marrë në mbrojtje, vlaj me të motrën Me, me nusën e vetë dhe me familje vetë. Jo, po, tani, e, e merë në mbrojtje shteti su e desë familjen e ti, shteti po ndërko a i nuk e ka bërë vrasin në favor shtetit. A i e ka bërë në favor një organizatë kriminale. Pra ka marë motrën e këti, nënën e këti, familjen e vlajë që ka që më vete. Ka siguruar dhe banesat të tyre, ka, ka pomban në vënde sekrete, vëndodhin gjithë familjarve ti, për të shmangur një hakmarin a kundështarët. Nërko, nga në tjetër, po shikohet mundësia se qëfar mund të bëhet e po së pari që kënjë njëri të mbjetoj në Bagdad, kemë për asyshë në qa vëndi ka ndodhë në gjarje, pra që shkon një 19 veqarë nga gjegja i pukus dhe ekzekuton një personajët më të rëndësishme të botës krimit në, në e, Irak, dhe nga krau tjetër është problemi që e, nëse Gjuliano Prenga do të disponon të i pashaport shqiptare, mund të përfiton të se paku një gjykimi i cili mund të jepë në të shpëton nga dënimi me vdekje. Por Shqipëria nuk ka ambasat, ambasat e me afrë atyrisht në, në Turqi, ne nuk kemi konsul, mësa di unë kemi në, në Irak, nuk këse kemi uh, përfajsim diplomatik atje, por nga anë tjetër kjo jetimet në Suedi, po, po, vale eqyru... po janë të janë të për të kuptuar dhe dhe për, konë E, edin, po e të të. Fë, Ajo, hoqin në kone e Mujahedin me kur e rëtë në të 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 në Iran, të të po në Iran, të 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 dhe atë po hetojnë, sepse doan të kuptojnë si shi mundu një nëtë medveqarë të realizoj një një gjarje të tilë, pra një atentat të tilë në Bagdad. Ata doan të kuptojnë kush është mbra pak të jatë në është diskutuar që me qënëse kjo shqiptarë dhe më këtë patur dhe një debat në rritët sociale, për kjo është pak e besushme, që të këtë të rrëdhëtoj nga, nga, nga uh, Stokholmi, të shkojnë në Bagdad, të gjej armatimin ati, të gjej lëvizje të kundështarit, të filmojnë dhe, dhe gjdo, ma dhja ti është synuar juli që edhe ta vrasin vë vëndë në gjithë gjithë mbyllë e aty. Por a i ka shpëtuar edhe këti kurthit që masit vriste uh, Mustafa Algjiburin, a i ka shpëtuar dhe kësaj edhe këti kurthit dhe vetëm patrulla e policisë që ka qenë në rastisë për plasja me ta, ka bërë që këj personaj të kapet. Nërko, nga jetimet e derita rezulton që uh, edhe më parë, uh, Gjuliano Prenga është përfshirë në trafik të narkotikve në Suedi, është përfshirë në një gjarë që ka të bëjmë arë më zjarëri Dhe, dhe armbajte, pra është një personajt që ka një të kaluar dhe duke patur parasysh karakteristikat e kësaj organizate, që njëhet si dhelëpërat e Kurdistanit, pra që rekruton fëmit vejgjën, i stërvit ata dhe i përdor në beteje të ashpur që kam patur aty edhe me autoritetet lokale, pra kuj ka të gjitha parametrat të dëshmonë që ka patur një njojë të heshme dhe ka qenë në një, uh, si të mund, përfshirje të më pashme për disa vitesh brënda radhe të kësaj organizatët madhe. A ka qenë me shqiptarët të tjerë, a ka qenë në kuadrë të një grupi shqiptarë... Ende nuk djetë. Punonde, e, kjo është një qështë në nëhetim, por është një njarëj që ditë ma dite jepen informacione të, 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 të një pasinishme se, në vëndet Skandinave dhe në, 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 në Irak. Nështë dhe, një vrasi e cila vijen dhe te ne, për, ne e, e solëm për arsyeve se vrasi e shtë për... një sh sepse tani një... 20 vjeqar. Një nga mundësit është që, thash, nuk i ka për 3 muaj ka që i ka kaluar 18 vjeq, është një nga mundësit që familja ti të zhvendoset në Shqipëri, për të shpërë shpëtuar akë marrës, për fakt familjarët e ti janë gjithë me letra sojë dheza. Më të, të vrasin më tjeshtë. Dhe uh, mundësia tjetër është... në verë për të vrarë këta. Tani, uh, mundësit janë që nëse gjenë lidet e dura, Shqipëria nuk është... Nëse këtë i vranë vlorë për shumë, qyqe, a jerdi nga Belgjika për pak ditë dhe u vrakë tukë. Nese, uh, Dhe të ne do të... Do është një sori që të vazhdojmë të vazhdojmë të të, të, të vajtë vajtë kuptojmë se që farë është në fakt kjo një gjarje në ditët në vijim. Sot u arestua një njeri me emrin dervish, dervish Hasi, një kirurg, i cilin bandë disa gra, tre gra, i a ja leon të ja kjo është, Dervishi. Zotë Jozha, shikojnë qikë. Qik. Po, po, dhe kam dhe... Dervishi është kjo. Një kardiokirurgi... Tre gra pas ka patur Dervishi, ka patur dhe një të katër të vogullë, gjusë minarene dhe më thënë që e shfizon për prostitucion, po thoshe kam gruan e katërt, ka ndodur këtu kjo, të ne tani. Kino informacion, sot raportoj medje që të edhe Një një gjarje që, gjarje që në fakt të shende shumë e freskët, sepse është një një që ka nevoj për jetim të thelluar, të... një jetim do të thelluar për të kuptuar qartësis me qëfar kemi të bëjmë. Qartës... Dervish ishtë banori unë këtu është shqiptara, uh, po është uh, i ardhur... Uh, Ma dervish mabish, Hasi anonim... është një mjek kardiokirur. Më mjek, ha? kardiokirur, kardiokirur. Se kemi shumë kirur këto kohë. Na kanë ngjelur se tjerët kanë ikur. Është një mjek mosh, më mosh mos gaboj do dy, dit diku tek 42 ose 43 vjeç. I është mjek në sanatorium. Kto? Po. Në Tiranë. Po në Tiranë po kusht. Uh -huh. Dhe deri tani si mbasë ata që e policia ka ka patur, Æ, Æ, ka jetuar sepse është besimtar, besimman, besimtar. Besimtar. Kan parimet që edhe normat që kajber, kërësisht është besimi... Në si, sasin e grave, se... Cyni... Si që për prostitucion nuk lejon në feja? Po, nuk e dim akoma... Po si në numërin një... e grave ka kanë djehur... Nuk, nuk është saktësuar që ashtë. Pa ne pa thëmë mësë nëzitojme. Më nuk, nuk e dim akoma. Por, a, jo që e ka bligji në këto moment, është fakti, përveç tre grave që e ka patur në shpi, prej dy vjetës ka këroj një lidhje me një vajzë 14-deqare. Me të cilën ka patër marë dy ose 3 dit javës në varsitë. Ka dhe video gjera që shumë në që shfizohë. Dhe këto mardhënje, këto mardhënje i ka filmuar. Dhe i ka shpëndar në një qatë që ka patur me, me e, edhe me gratë tjera. Pra dhe po thimë që është një mardhënje shumë i delikuar. A i nuk akuzohet që ka shfizohar të vajzën për prostitucion. Por i akuzohet që ka kërë mardhënje me të, të mitur. Pra, a i ka filluar ajo ka qenë 14 vjeç tani është 16. O grat i lejohen katër këti në ka Kutenese. Po tani me letra në Shqipëri ylli 1 lejohet me gjendje civile. Një lejohet. Se çfarë mund të bëjnë pasaj njerëzit, kjo është një Ky kanë mbajtur Eta... katër, thoj po një me letra. Tre si mbas Me letra apo ja. I ka në banesë, me letra apo letra i ka në banesë, nuk e di atë se. Jo shpërndan edhe filma këtyre. Ju bën video dhe ai ka një, një, një profesion kaq të respektuar në vend, pra është një kardiokirurg. Është një njerëz uh, i cili um, gjatë se i kuaj është bërë dhe besimtar, ka kryruar dhe këtë njoj. Kës... Bërë besimtari... Akuza që është bërë sot, Po akuza... kjo më mënyra për të mbajtur katë është... gra, ushtrimi, për këtë... është... akuza që ka... i është bërë sot, është pikërisht mardhenje, krye mardhenje seksuale me të mitura. Pastaj, a i ka shfridzuar, a se ka shfridzuar, kipa e momentin e në parë, në rritin në Shqipëri të bëndësopash, se edhe nuk e vetë shumë në ndjenë, se që ka nëndonë të vërtet. Për, ne për thejmë, në e është një gjë, me të, kjo është një shkelje, haptazi e ligjit, kryerja mardhënjeve me të mitura dhe për më tepër, kur në celular janë gjithur video dhe në cilat është janë fiksuar uh, aktet që ata kanë kryer, uh, intime që kanë kryer me, me njëri tjetërin dhe u janë shpëndarë dhe personalit. Edhe kërë një problem në zhvillim. Shëtëria jonë, mesa duket, duke, duke parë dhe njëjarët e fundit, do më thënë nuk përbëjnë më qëtëdishu të... Nuk to, kam më qëtëdishu a i... Por, mesa duket, drama... Po ti duen 4 gra njeri utë, merë atër ti, ti, ti e trajton dramën e shëqërisë politikisht, ekonomikisht, rendin dhe sigurin. Por, anën shpirtërorë të sajti nuk kemi asë mundësinë të një, nuk, nuk kemi, e... kemi asë kapacitetet... Anën shpirtërorë e... të dervishit e duke të në Tani, antym. Në rastin konkret, ne kemi... Shqoqëria jon ka një traumë dhe shpirtërorë. Dhe, dhe i ndonë në të situatë morale, po e po... Tani, indonë... pas 3 ditësh, do të përkujtojt një janari vrasja e katër protestuze në bulevartë është hapur dhe vazhdimisht nga të smojët këj problem. A ka të reja nga jetimi dosjes të njështë e një janarit? Sepse dhani, ka disa kohë që hapet për flitet të bëllet, hapet, mbyllet, hapet, hapet, bëllet? Uh, yli, jo më larkë se se e uh... Dje, unë kam qenë me vajzën e dhe me bashkështën e, e zivirëvejizit. Vajzë e zivirëvejizit, Ana. Zivirë i shkujit e pelenës. A, a i që uvra në, nga Gjirokazë, se që uvra... Gjirokazëra, po, që uvra. Që uvra të dera. I kështë edhe që rapesh këtë djerët. Pra, Ajo punon një juriste në, në, në kërëministri. Sigurisht nuk është të stafin permanent, është juriste part-time atje. Se edhe për, për shkatë mungesës e eksperien Por, e, nga informacionit që kam dherit tani, pavar si shfarthuat, e mbama kur bo Kongresi Parti Socialiste, kishte gjash panele. Njëri nga panelet ishte për istenë në nare. Pra ka që rëndësishme është për... Për, për socialiste tani ishte Po, së mos për Ka shpyrën, një rëndësit për shashme, njëri nga panelet por, ishte për këtë punë. Por, vim, më dje, edhe zhvillimet e sotme, fakti që spaku kërkonte të merde në pyët i e sotë, sa liberishën dhe dhëndrën e ti jamarë më Maltezi, u pasi një veprim uh, uh, që po bëj për të shfrydzuar me që me qënëse të djelen janë ceremonit për njësë janare dhe u dukë se kur kjo po bëhej për qënësuar shpirtat atyre që janë varë njësë janare. Në fakt, uh, këthejmë të e pyta jote, gjatë këti viti që ka ndodhë, në fillim të janare të viti kaluar unë zora një registrimi cili provonte se vrasjet janë bërë me urdhër. Pra Garda Republikës ka qëlluar me urdhër dhe urdhër zënë nga dritusit e gardës, respektivisht konan gardës. Kjo provë, mikë të registrim, bëri denoncim edhe Partia socialiste, kalzim në spak, bëri kalzim dhe ministrit dhe cis. Të dy këto kalzime janë rëzuar nga spaku, se përso ka thënë që qështë e përjeton prokurit e ranës. Ta e mundu një qështë e ka qërëndësishme, me katë të vrarë në bulevardi dëshmorët e kombit, që janë të vetëmi dëshmorë që nga dita që është nërtuar i bulevard. E ja lën të hajtoj një prokurore vetëme, tek prokurore e tiranës. Një tek prokurore, po të donin të hajtonin të njëjarë. Së dyti, Uh, në momentin që unë jam thirur në janarën e vitit kaluar për dhënë deklarime dhe për dorëzuar regjistrimin. Nuk e kemi dorëzuar origjinalin sepse mendojmë që rrezikojmë burimin informatorin. Duke ditur që ne do ta bëjmë këtë gjë dhe kemi deklaruar nëse hetimin e merr spaku. Nuk kemi patur besim kemi të, që ka mundësi. Dhe fakti që në një vit ylli nuk ka ndodhur asgjë, na jep të drejtë që nuk e kemi dërzuar. Që nuk e kemi dërzuar. Së pari, së dyti. Së dyti. Qa ka ndodhur? Jo më është ajo e kemi publikuar. Në në pjesën në, më, më, së ajo është publikuar, a ishë në registrimi gjatë, që ajo dëshmon qartë si se qa ka ndodhur. Por, qëfar është kjo që, qa po ndodhë me këtë njarëja? Së pari, ajo për shvizohet politikisht, dhe kjo është një nga rësujet pëse unë kanë që më skeptikë, dhe vazhdoj me si mos me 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 familjen e katërt varë, por si mos me, me familjen e Alex Nikës, sepse nuk ka autor për vrasjen e tij ende kësaj e sot e kësaj dite. Dhe çka ka ndodhur gjatë vitit? Prokuria e Tiranës nuk ka bër asnjë gjë. Unë dëgjova para disa ditësh që u tha që plumbi i gjetur në në uh, kokën e Alex Nikës, i cili nuk vdiq më njëherë herë në Istanbul, por u dërguan në Turqi dhe vdiq mbas disa ditësh në Turqi. Ajo prell, që tani një se është shuar në i laborator italian. Ministrë, është, po, është ekspertuar yli nga laboratori mi mirë në planet, laboratori i EVP. Ministri Brënshën Bala thot deklarit preta që mori uh -huh. është dërguar për inspektim në tali. Tani, pëse po, tani? Po, beso, Juli, ajo e së pari nuk është dërguar tani, ka janë nëndë muaj. Dhe është berë aty? Ka nëndë muaj që është dërguar. Po. Për karë dhe Së pari, së dyti. Si do të dërgoshti të predhë në Itali, kur e ka ekspertuar laboratorin më mi mirë i botës? i e Pur... bjajt. I e bjajt. Po kjo bëjt vetëm për të përfituar kohë, për të ashtyrë nga vitin vit. Ta një vite e pyrtje që bëjt gjithmonë këtu, ore, mase duhet kjo qështi që të mbajt zvarë në këtë vjetë akuza te ka ta që janë të vërtet, sepse gje e parë që duhet të bëjë prokuroria nëse duhet të hetojë serozisht të qështje, qa që duhet bëjë? Së shpjetur kur kërëministrës e kosa Berisha, Së shpjetur kur Lulzim Basha, ministri brëndës? Së shpjetur kur presidenti Republikës Babir Topi? Së shpjetur kur prokuroria e prigjisme Ina Rama? In së shpjetur kur i shefi opozitës Edi Rama? si e mund të hetojt një njarje, e t'il pa marë... Por në të Po ato kalzime yllit... Dhe këto kalzime që U rëzuan në spak, sepse nuk ishin originalin që e disponojmë dhe ne kërkojmë të japim originalin prokurorit Dumani. Por ju nuk, nuk e jepni për arsye se kjo Tash një herë ju jetën atij që ma ka dhënë mur. Përdoret politike. Por do do dalë, jo më jo aty nuk për doret, nuk përdoret thjesht politikisht më. Është me vrasje. Personi vëndit, të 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 që i ka bërë këtë shërbim vendit, që ka regjistruar, se deri tani është thënë që vrasja ka qenë rastore, që ka pasur rikoshet e pisha. Jo më vaja me urdhur, Aty jepet urdhur të qellohet në mish dhe qellohet në mish. Dhe prandaj se vrasja e nuk ka ndodhur për 7-8 minuta, më ka ndodhur për një fragment nuk janë më shumë se 15 sekonda për 15 sekonda janë 4 të vërarë dhe 31 të plagosu. Mund të ishin të 30 të tjerë të vërarë i ka shpëtuar Zotit, se 4 tjerë që i kanë predat, ca i kanë në shpatull, ca i kanë në gjoks, pra i ka shpëtuar, shpëtuar kotë. Por vitek te kë, edhe i herë këtë temit e njëse janari i si vjecë. Pra nga vitë diri si vjecë, realisht nuk anë dodo asë një qëtë. Asë një yeah. Dhe kjo të qështje, Pra, përveç një fakti, cili është fakti që ka ndryshuar Julli nga vjetë dhe si vjetë. Dhe kjo është një komponent që duhet shpritzohet së te përmi nëse ka vullnet politik që të të të, të njëgjare. Qëfar ka ndodhur? Gjukata Sarasburgut ka dhe një vendim, Gjukata e të drejta të njëri, Gjukata e Europrana për një, të njëri, ka dhe një vendim i cili ka certifikuar dhe ka damkosur përfundimisht shtetin shqiptar si vrasës të atyre katër demonstrusve. Një, së dyti, që autoritetet e shtetit shqiptar, jo vetëm se kanë jetuar qështjen, po kanë sabotuar jetimin, kanë prishur provat, se kërkojnë provat, anji, anji, ta qështë sa liberishën të pengjerja për pra pra një vëkëmë ë, për hetimin atje dhe ndërkohë ke të vrarë dhe e ke të dal publikisht. E ke me prova me nuk di ça ça kërkohet tjetër. I heqim ato katër plakat e bronzit që si do vend ditën e dielës do vendosin karafila, do shkoshti ti ceremoninë, janë se ka katër pllakat. Po dalin aty do. Ato do, do vend atje. Familja do vinë sepse në traditën shqiptare do përkujt do edhe pse nuk vinë me qeftë mafylli, por do të vinë sepse në traditën tonë përkujtohet dita e dekjes. Do të shkën dhe i kjeveria. Pa, tjetër i kjeveria organizon këtë. Dhe do kujtoj që këtë punë e ka bërë a i që rritë e pëngjerja. Në fakt, hetimi për këtë gjithë nuk është bërë. Dhe gjukata e Strasburgut e ka vendosur dhe i detyron tashmë autoritetet shqiptare dhe kjo me ndoju në zgjidhe këtë qështje. Prokurore e tiranës që ka të qështje, shpalë mos kompetencë në bastë vendimit që ka ardhur nga gjukata ndërkomtare dhe ja kalon spaku. Dhe nga ty, ne do të kemi një tim real të kësaj qështje. Ta marim vesh, që nga ata që vran, deri të këta që organizuan. Dhe në fund, shpirtat atyre ka të të se që aty u vra shpirti protestës të vëmëllë. Pra dhe në një më njërin protestë, i janë vra me duar në gjepa. Okay. Njërës që u vra në ekzekutua me duar në gjepa. Edhe një pëtje të fundit kam unë, Zotë Jogja. Sot para dite, par për kërë të u zhvillua, kjo seansa për ishë zënës kërëministin e aratisë... Po, seansa për uh, gjukime para prakë të zotit Ametaj, nëse gjuka... seansa do ishë zhvillua normalisht, zotit Ametaj sot do ishte personit, uh, patneer, të ishte manë të e personit të padnevë, në për në gjukim. Dhe për insenatorët, po për, për një fabrikë buke e kam dhe. Tani, aty të insenatorët, Juli, nuk ka rezultuar gjë. Atere do t'a amarin për bukëm këtë? Të incenatorët hetohet më tepër për... Për një fabrikë bukë e do Për të incenatorët po hetohet më tepër për verifikim pasuror. Pra nga i ka gjithu të ardhurat që ka kryuar këtë pasuri. Dhe a ka në ardhur këto nga i apo jo, por që ti ti përfshirë tek uh, skema apo tek zingjiri se si u lian i cërënatorët, nuk kemi parë prova. Unë uroj, uh, të i shohim, sepse dhe tani akuzë akuresuar për këtë është bërë. Uh, zote Ametaj, se anë sot nuk është zhvilluar, do më nuk uh, u, u përmbyll, sepse avokatët e Zote Ametaj, i kërkuan... kërkuan gjukazës që spaku nuk ka prova për këtë të qështje dhe duhet të të tërheqi dosje dhe njëherë, sepse jetimi është bërë si pas të ripara koshëm, dhe qështja duhet të jetohet më thellë dhe më gjatë që të pravohet a ka shpërdorim dhe tyre, Ma. Për asin e fabrikës buka, po jo. Së pari, së dyti. Gjatë se kohë, i iz, zëvënd së kërëministri ka humur dhe mandatin, javën e ka gërë. Bile këte javë. E po. Pra, nuk është më deputet, as një... e ka humur dhe mandatin. Dhe Vajzdojnë të jetë një person në nënkërkim nga autoritetet që Po, di jetë anë i të ku është ku njëri sonë në Nglondër, sonë në Anglitë, në Zvicër, sonë në... Zvjicër, thonë, Vëndë Europian. Në i Europian. I e bërë si një ekspert tani që kemi ne këtu Pot, dhe... Të ta japa adresën një dhe si i bje. I bje që shkojëm për mos kacim krimi. Jemi në një vënd, julli që nuk po mëjnë vetë që bëhet. E pe vendimin... Jo, nuk të mërë do një të... jo, e ty... Jo, të mërë që të keme e të... E pe vendimin që dha sot aji... Po në dojta nuk duhet të thua... Një minut, një minut. Gjukata për OKB-ën... E, e OKB-ës për rasin e kolegu të ajo kërkoj të ndërpritet me njëherë gjdoj tim i spaku të këtë janë Telefonat e mi jullin dhe i gjasht vjetë atje. Gjasht vjetë atje. Pra ndaj, se e kini këta avantaj ju moderatorët e mërë me politikë, se juve se o marin, po nevi na e marin jullin. Na marrin nga studio drejt, po, po a mu morën tjë, drejt mene, nga studio, dhe, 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 dhe më të shumë atje të vendi. Së më marë 6 vjetë. Pyrës të kanë marë, su kanë marë brenda, po celular të si kanë. Si brenda, po brenda ishte, po vetë marë, që a i dusha unë brenda. Qartë. Po nuk jemi dashu, se në moment... Ok, dhe më, më thëna, edhe po të adim të e, benin thyrës të nuk e të në bënda. të rast, uh, autoritetet tona që ta përmbushin amanetin e liderit, do të agjejnë atë se ku ashtë, dhe do kërkojnë ekstradimin e ti. Dhe në këto moment, ata nuk e kanë gjikundi të ndaluar dhe të kërkojnë ekstradimin. Edhe pse, si informacioneve në qërkohet media, Thuet që në përmi studive ligjore, Zote Ameta i ka aplikuar për të marrë uh, azil uh, politik në vëndin në të cilin a i ndodhet. Por, ne nuk e dim për përshëmu uh, autoritetet autoritet ton, e tona e gjithën se ku ishte ishë përgoroj për përgjithshëm, Por nuk e ekstradoam do të se zdeshtë një italiano. Oh. Zotin Lalla. Në rasin konkret, ende ndë Interpoli nuk e ka gjithën, nuk e duke që di e madhe, si ishte mundur që një vënd, si ne, që jemi në kulmin e e jetimin dhe e korupcionit, të kërkojnë i zëvënd së kërëministri, nëmërin 2 të shtetit, dhe nuk e gjenjë do të se ku ashtë. Tani, Zotë Jorgja, farin dhe shumë për këtë pjesë që komentuam së bashku, folëm, tani më do të kemë një pjesë të tretë, jo shumë të gjatë, dhe thua është të jeshtë pak vonë, po është për Lulibashën, Bashën, a i vonë zjohet, edhe vetë, si që këtë dhe ti, dhe Luli bashëa. pse i duhet Bashën e ramës, është e kemi ne në për ta diskutuar, do thua është ti pse i duhet. Po ka vite që i duhet, dhe i ka bërë mjaftë mirë punës. A i e zyrtarizuar tani, Edi Rama e ka pranuar dhe ka vendosur këtë si kretar të opozitës. Zyrtarisht këtë kemi kretar opozitës dhe ne, Zodin Luli Basha. Dhe ne do të shkëmbejmë disa pikpamje këtu, me stë, kolegët ju në kisha pak më para dhe bashkë me Zotin Qori, kretar e Lvizjes bashkë, dhe me Andi Bushatin dhe Nëjtan Sejamin ti, po duha shëri tani Për lulli bashkën gjithë flasin, ore, në këtë vend ku kë jetë Jo, të... në vitë me gjithë do të isha kurios, lulli. E shi këta personajës që po ndjeku në cepë më cepë planetit. Mu janë antarësuar të këto, se kanë shtetit, ka në këta kanë degë jashtë të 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 në, në, në Stockholm, në Kopenhagen, në mos janë në edhe këta janë antarësor që kundi, se që këta janë në fushat të përfshirë, është e provuar të jam amë në Ti këndohi... si do të qëndrosh të minuta i të jemi në këtu. Po pare njëre, ka, showbiz, një publisit të, e, të, të vetëm fundim, Vinë me njerë, duhet të jenë një zupërtarë, se janë ka në kadën e parë duke për një kafe kolegët dhe zotë i qori, dhe vaj vjojmë me njerë.